pirmas skangas po efalenderoj në Amerikën që ja rinovoj shkollën. E përfaqësuesi politik i shteteve të bashkuara Jeffrey Hovenier, që është prezent në ceremonin hapse, po i duar troket performancës së nxënësve në tërstenik të drenasit. Krahas muzikës në anglisht, këtë duket se nxit edhe melodia shqipe. Pikrisht për këta dhe gjithë nxënësit tjerë të shkollës Zenel Hajdini, Hovenier thotë se dhuruan 500.000 euro. We have made an investment in you. Kemi investuar në juve, sepse besojmë në ju. E dim çka ofroni dhe dëshirojmë që të keni mundësitë më të mira të mundshme. E dim çka mund të arrini dhe duam të sigurohemi që mund ta bëni atë. Nxënësit thonë se kushtet e reja do të jenë motiv shtesë për të mësuar. Edhe kushtet janë më të mira dhe motivi për më mësu është ashtu edhe më i mirë. Më e bukur se u duk atëherë dhe motivi i re është për më mësuar më shumë. Të lumtur janë edhe udhëhecit politik qendrore lokal. Edhe mësimdhënësit thanë se renovimi i shkollës dhe pajisja me mjetet e nevojshme do të ndihmoj procesin mësimor.